Me pamjen të drejtë për drejta nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, aty ku pritet që të ketë një komunikim nga Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve, zoti Ilirian Celibashi, mbi fatin e Partisë Demokratike Zyrtare, nëse do të marrë pjesë apo jo në zgjedhjet e 14 maj. Ndjekim pamjen. Kjo është përse përket anës procedurale që besoj që Komisioneri do reflektoj. Dhe e dyta, kemi kërkoj që të disponohen në dosje dhe shkresat me numër 1602 protokollit datë 11.3.2023, protokollin tuaj, të depozituar nga Partia Demokratike, si dhe shkresat me numër 1650 protokolli datë 14.3.2023, të cilat janë depozituar sot. Po. Kërkoj të bëjmë pjesë e dosjes dhe të jenë në shqyrtim nga Komisioneri për Parlamentin Madhjes. To janë kërkesa procedurale, pasaj të fillojmë edhe me shqyrtim në themel kërkes. Tani, lidhë me dokumentacionit, çdo dokumentacion që është paraqitur këtu, do tjetë pjesë e dosjes që lidhet me këtë shqyrtim administrativë. Lidhë me kërkesën tjetër të themi procedurale, sigur se ju e përkufizuat, është e vërtet, ne shqyrtojmë kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zgjedhor. Kjo është e vërtet. Dhe vendimarja do tjetë mbi kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zgjedhor. Jeni ju që po thoni ka dy kërkesa, një kërkes ka, tash ju nuk e di se cilën kërkes duhet ndaj. Unë këtë kërkesë janë duke shqyrtuar. Komisioner, kërkesa është drejtuar nga subjekti zgjedhor Partia Demokratike e Shqipërisë. Atë kërkesë po shqyrtojmë. Por, në këtë vendim, po them, ka dy kërkues. Në rrasë se ju legjitimoni kërkues të tjerë në emër të subjektit Partia Demokratike e Shqipërisë, është problematike juaj. Por, në këtë kërkesë, në këtë vendim tuaj, në 158, janë dy kërkues. Besoj që jam mjaftueshëm i qartë për të relatuar që kërkues është vetëm një dhe është Partia Demokratike e Shqipërisë. Qofse ka kërkues tjerë që pretendojnë që përfaqësojnë Partinë Demokratike, është kompetenca juaj në bazë ligjit të vlerësoni lishmërinë asaj kërkese. Por në kërkesën e depozituar nga Partia Demokratike e Shqipërisë, të firmosur nga unë si përfaqësues i saj, duhet të jetë vetëm një kërkues në atë vendimarrje. Unë duhet se po e them qartë, ka vetëm një kërkues. Kërkues është Partia Demokratike e Shqipërisë. Legjitimiteti i ati që bën këtë kërkes është çështje e shqyrtimit. Këtë po bëjmë. Po janë dy kërkesat protokolluar veçma, si keni bashkuar në një. Unë po shqyrtoj sot kërkesën e Partisë Demokratike. Dakord. Nuk di se mund ta them ndryshe, po shqyrtoj kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zgjedhor. Vazhdojmë? Dakord. Atëre, keni gjë tjetër për të thënë? Po. Jo, lidhe me themelin. Lidhe me themelin? Dakord. Zotë komisionerë, së pari kam disa pyetje për ju, që lidhe me faktin çfarë masash ka marrë komisioneri në respektim të nenit 64.e, kodit zgjedhor, për të bërë kallëzim penal në kryetarëve të partive të cilat, pasi kanë firmosur të deklaratën, strukturat e tyre drejtuese, kandidat tyre në listët e zgjedhjeve janë dënuar me vendim penal formës prerë për shitblirje votash. Vetëm në respektin e tuaj dhe të mënyrës se si ne i ndërtojmë raportet me profesorët të partive politike, po ju përgjigjem, pasi pyetja nuk ka lidhje fare me çështjen e objekt shqyrtimi, të lutem, jo vetë pyetja, nuk po ja përgjigjem. Dhe përgjigja është kjo që kjo është një çështje e cila vlerësohet rast pas rasti nga ana e komisionerit apo dhe më tej nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por sigurisht se thash nuk ka lidhje me çështjen që po shqyrtojmë. Është në të drejtën tuaj ta përdorni qoftë përgjigjen, por edhe arsyeën e pyetjes tuaj si argument në pretendimet që ju do të mbani. Zotë komisioner, nga që ju e keni trajtuar këtë formulim që është në këtë deklaratë solemne si një impenjim personal i individit
Ndërkohë që kodi edhe vendimi i Komisionit Regulator për KQZ-s shprehet qartë që është impenjim i marrë si pasojë e funksionit që ka individi si kryetar partie dhe angazhohet solemnisht që partia nuk do të marrë pjesë në aktivitete për shitblerjen e votës së ditës së radhë, siç përcaktohet edhe në formulën e kësaj deklarate. Gjithsesi, ky është opinioni kundër që ne kemi me njëri tjetrin, edhe në interpretim të dispozitës. Por ne jemi të bindur komisioner që ajo është një detyrim që vjen si pasojë e funksionit që ka. Edhe si i tillë ai mund të delegohet, siç mund të delegohen dhe të drejtat që përfitohen si pasojë e funksionit të individit. Ndaj komisioner, interpretimi juaj nuk lidhet me zbatueshmërinë e ligjit dhe si rjedhoi kjo vendimarrje edhe zgjatja e këtyre afateve ka sjell një dëm të jashtëzakonshëm Partisë Demokratike, sepse praktikisht sot ne jemi në limitet e bërjes së kërkesës për koalicione zgjedhore, koalicione partijake zgjedhore. Siç jeni ndjeni, afati i fundit është data 15 dhe në një rast vendimarrje tuaj që siç kuptohet nga ana juaj është e njëjtë me atë çka keni shprehur, por kjo ka cënuar rënd procesin duke dhënë ju një rol aktiv në procesin zgjedhor, duke cënuar të drejtë subjektit zgjedhor Partia Demokratike e Shqipërisë për të përfituar nga dispozitat e kodit zgjedhor që brenda 60 ditëve nga data zgjedhjeve të ketë mundësi të bëjë koalicione zgjedhore. Kjo është mënyra më aktive që ju keni ndërmarrë, duke pasur konsiderat edhe vendimin e kasit, zoti komisioner, ku i cili shpreh fare qartë që afati që keni vendosur ju publikisht se në vendim nuk kishte gjykundi, prej 48 orësh kishte mbaruar në datën në orën 10 të datës 11. Dhe si i tillë, komisioneri nuk ka marrë asnjë veprim për më shumë se 3 ditë, për më shumë se 100 orë për të marrë një vendimarrje përfundimtare, e cila na jep të drejtën për të ankuar në kasë, në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve. Ndaj, veprimet dhe mosveprimet tuaja në kohë kanë shkaktuar Partisë Demokratike një dëm të jashtëzakonshëm ligjor, duke mos i dhënë mundësinë që të jetë pjesë e koalicioneve parazgjedhore. Gjithashtu, pretendimi juaj në lidhje me autorizimin, ku vlersoni që subjekti që jep autorizimin është identifikuar, personat që marrin tagrat në autorizimin janë identifikuar, por nuk është mjaftueshëm i qartë për ju, më bën të mendoj që qëndrimi juaj në këtë pikë nuk është mjaftueshëm korrekt, ose më saktë nuk bazohet në asnjë dispozit ligjit se si mund të interpretohet një autorizim. Ka disa autorizime, ka autorizime për veprime të posaçme që identifikohen posaçërisht në autorizim, ka dhe autorizime të përgjithshme për një sër tagrash të cilat mundet që autorizuesi t'ia lërë autorizuesit në diskrecionin e tij. Në këtë rast kemi të bëjmë një autorizim përgjithshëm i cili unë si përfaqësuar kisha të gjithë tagrat në diskrecionin tim për të marrë veprime në bazë të veprimeve dhe të lejuara në atë autorizim. Por interpretimi juaj që nuk ka datën korrekte të zgjedhjeve nuk mundet, zoti komisioner, të merret për bazë, përsa kohë që ai autorizim ishte i vlefshëm për çfarë do lloj date zgjedhjesh vendore që do të kryeshin në vitin 2023. Mund të kryen 10 zgjedhje vendore në vitin 2023, për të 10-ta ai autorizim është i vlefshëm. Dhe për këtë është fare e qartë. Si rjedhoi, arsyetimi juaj në lidhje me këtë autorizim është i mangët dhe nuk bazohet në asnjë dispozitë të kodit zgjedhor dhe as të kodit procedurës civile në rast se po e marrim konkretisht. Gjithashtu, edhe interpretimi në lidhje me nenin 64 është interpretim individual, është dhe interpretim i cili nuk mundet bëhet pengesë për regjistrimin e partive politike, pavarësisht faktit që ajo është një deklaratë solemne, e cila
është në kompetencë të kryetarit partisë për sa kohë që ai është në funksion si kryetar partie. Por ai angazhimet që merren në këtë deklaratë janë angazhime në emër të partisë dhe autorizimi për cilin ju përmendin e ka për specifikuar fare qartë që këto kompetencë i delegohet një prej të autorizuarve, është specifikuar qartësisht në autorizim. Ndaj si një drejt dhe një detyrim që lind si pasojë e funksionit, edhe ai mund të delegohet. Ndaj zoti komisioner, edhe në shkresën që kemi përcjellur pranë jush, e kemi bërë të qartë që zoti Basha rezulton i regjistruar në regjistrin e partive politike, pavarësisht faktit që ka dhënë dorëheqjen, po ekziston i regjistruar në këtë regjistër për faktin e vetëm, sepse në bazë të ligjit për partitë politike nuk mund të depozitohet dorëheqja. Depozitohet vetëm akti administrativ i emrimit të kryetarit të ri. Dhe përsa kohë Partia Demokratike nuk e kaluar në proces zgjedhor, është e pamundur që të bëhet regjistrimi i zgjedhjes së kryetarit të ri. Dhe ligji është i qartë, në regjistër nuk regjistrohet as zëvendës kryetari dhe as ndonjë organ tjetër, por regjistrohet vetëm zgjedhja e kryetarit të ri. Kjo është edhe ajo çka kishim për të thënë lidhje me kërkesën. Pavarësisht se nuk kemi një orë akoma me qëndrimin e komisionerit, të cilin jemi shumë të vullnetshëm për ta dëgjuar më njëherë mbas mbarimit të fjalës tonë.